Përshëndetje, si jeni, si quheni dhe nga vini? Unë jam Fredi, vi nga Patozi dhe jam shumë mirë. E, mirë, mirë, edhe unë mirë jam. E, me ç'të të ndihmoj? Jo, doktor, unë doja që këtë Shën Valentin t'i bëja vetes një dhuratë, se e meritoj. Uh, hundën? Ja. Veshët mirë i ke? Jo, i kam shumë mirë veshët. Fredi. E. Cicat? Cicat? Jalla, jo. E, pra. Se thënë perëndia, doktor. Po, po, çfarë do? Jo, re, unë doja të kisha një grua tjetër. Shiko, Fredi, e kuptoj, e kuptoj që të kam mërzitur. Sa vite keni bashkë? 15 vjet u bën. 15 vjet, aty fillon dishezë e parë. E, mor Fredi, por ajo është nënë e fëmijëve tu. Nuk e çfarë bën. Prandaj që duhet të fillosh për mendimin tim ta shohësh si ditën e parë, Fredi, duhet të fillosh e ta dashurosh nga fillimi, nuk e çfarë i bën. Është nënë e fëmijëve tu. Jo, nuk më kuptove, doktor. Po po le ti kem këpucë me baltë tani më të gjatë nga patosi jame. Po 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 të po të duhet grua tjetër. Atëre. E meritoj? Po. Fredi. Atëre. Sabina? Po. Kaltrina? Mm. Regina. Mm. Ah, janë ca mikeshat e mia që kanë ngelur në derë. O doktor, ça po i tregon Fredi to? Paciente, paciente. Si sa mirë i bën. Ja si kjo dua të bëhem me zemër. Të bëhesh më qysh mos bëhesh. Do më bësh doktor? Bën ti. B, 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 Fredi! Fredi! He, doktor. Ja kam gjetur, ore, po sa më shumë ja gjet, aq më shumë i del. Remont dhe depilim total. Total. Po. Qa është e thëmë? Çfarë kam unë kaq lekë doktor për gruan time? Më vjen keq. Kur e kam gati? Nesër hajde merre. Jo, doktor, s'ka gjë se po pres gruan. Jo, Fredi, gruaja. Kush, kush grua? Gruaja time ajo? Po. Kjo? Po. Çfarë flet? Hajde, doktor, hajde. Po pse dridhet kjo? Mua nuk më dridhesh gruaja. Ah, po s'ka faj, s'ka faj më ka ftohtë. Ka ftohtë jo që më 6 kg lesh, Fredi.